Asnjë në botë nuk e meriton dhe nuk duhet të provojë asnjëherë atë dhimbje që ka kaluar mamaja e Liridona Ademaj. Si çdo nën me dëshirën për ta parë vajzën e saj mirë e më mirë, ajo mendoi se martesa me Naimin ishte zgjidhja më e mirë për të bien. Vajzën e saj, Liridonën, amanetin e Zotit, ajo ja dorëzoi Naimit me shpresën që gjithë jetën ta shite fytyrën e të bijes të qeshur. Por ajo që i ndodhi Liridonës nuk ka fjalë të përshkruhet dhe akoma më e madhe është dhimbja që shoqëron nënën e saj, që nga koha që nuk ja sheh më sy të bijes, ndërsa dy niprit i ka mijëra kilometra larg. Mamaja Liridonës ka vendosur të qëndrojë heshtur në dhimbjen e saj, larg kamerave dhe proceseve gjyqësore, sepse shëndeti nuk ja lejon që të shohë tre meshkuj që komplotuan kundër së bijes. Por pas një kohe të gjatë heshtje, ajo ka vendosur të flasë në një ditë tepër të veçantë, pikërisht në ditën që pritet që gjykata të marrë vendimin përfundimtar për ish-dhëndrin e saj dhe dy personat e tjerë. Ajo i është drejtuar gjykatës vetëm me një kërkesë. Ashtu sikurse unë nuk do të mundem të shoh për jetë Liridonën time, lutem që edhe këto tre burra të jenë për jetë pas hekurave dhe të mos shohin një ditë lirie pas asaj që i kanë bërë vajzës time. Kjo është kërkesa e vetme që del nga zemra një nëne që është lënduar në pikën e saj më të thellë dhe që çdo ditë të jetës do të jetoj me mungesën e vajzës time dhe mallit që më djeg për të.